Ura brutalisht nga shokët sepse lavdëroi Partinë Socialiste, ka ndruar jetë pas 9 ditësh i shtruar në spital, 57 vjeçari nga Ballshi. Pelivan Sinorapaj nga Ballshi, i cili u dhunua brutalisht nga shokët e tij para 9 ditësh, ka humbur jetën në moshën 57 vjeç. Pas plagëve të marra i ushtrua menjëherë në spitalin e traumës në Tiranë, por fatkeqësisht pas 9 ditësh përpjekje të mjekëve për ta shpëtuar, ka ndruar jetë. Ngjarja ndodhi mbrëmjen e 29 janarit, ku Sinorapaj ishte i ulur në lokalin e lagjes në Ballsh së bashku me shokët e tij. Pasi i kaluan disa orë duke konsumuar alkol, 57 vjeçari me tre shokët u konfliktuan për politikë. Në bisedë, 57 vjeçari kishte lavdëruar Partinë Socialiste se i kishin futur bashkëshortë në punë. Nisur nga kjo, shokët e tjerë me të cilët ishte i shoqëruar i ishin kundër vend, ku dhe më pas kishin nisur edhe konfliktet që degraduan deri në dhunë. Sheri vazhdoi edhe jashtë lokalit, ku Pelivan Sinorapaj u godit dhe u gjakos. Tre shokët e lanë në mes të rrugës dhe u larguan. Babai i tre fëmijëve u dërgua për mjekim të specializuar në spitalin e traumës në Tiranë, por mes ditën e sotme ka ndruar jetë. Ndërkohë, policia kalon arrest shtëpie dhe detyrim paraqitje tre persona të cilët dhunuan fizikisht për motive të dobta 57 vjeçari në qytetin e Ballshit.